humanitet, edhe studim për ligjit, kur të të vëtë e paguaj një, si kurse një rrimën, kur atje ke targa të Republikës e Kosovës, kur atje ke policë të cilët tashma janë pjesë e policisë Kosovës në kuptimin e pjesëmarrjes së minoritetit sërb, kur atje po fillon në formë graduale demokracia duke u regjistrua edhe parti politike sërbe. Dhe me një fa forme, unë mendoj që kjo është një biskom e cila besoj që nuk i përpër opozitës, sepse ne do të debatojmë në formë përmbajsore me njëri tjetërin, çdo dilemë të cilën e kanë, çdo edhe akumë, ma dje cilën ata mendojnë, është mirë që ta bëjmë pra në formë debati. Në kam qenë në seancë në herë në kalume, dhe gjua ama, cilë është arbor, përdojnë arbor, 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 mos më thuaj që kjo opozitë është duke bërë debatin më tashpër ose pamjet më tashpër se ju që kur keni qenë opozitë. Po veç ka tërë ka qenë në qështja asocionit edhe demotacionit që lutën. Po, pra, okej. Okay. Ne po klatim për një opozit radikale, ku qërëm. Po. Ne kemi dy momentume, radikale, ku Lëvizave Vucu ka qenë radikale. Po, pra, qështja asocionit edhe demarkimit të kufinit me malin në mezi. Nuk kemi pas, ne në kohën tonë, pra në kohën tonë opozitare, opozit, ose të themi veprime pak ma, të më thonë, radikale, por posë në këto dy procese, në aspektet të tema, filma, në aspektet të tjera, filma, në temat të tjera, filma, në kemi qenë shumë bajtëforë dhe kritikë. Qute filmoj Alimatoshi se me zisë, po s'po mundet as të rinë karige pa reagu. Di. Kjo do më honë, këta po mendojnë që shoshnija Kosovare u qmenë, këta po mendojnë që kur kush nuk ngon lajme, kur kush se di që ka po ndonë këtë venë, e dyta. Po se më hajtë. Zoti Regjaj, do më honë dhe se ka pak një rëjë për demokracinë, e din që shumica parlamentare, Kosova është shtetë parlamentare, pushteti i parë jeni ju, Zoti Regjaj, dhe ju jeni shteti në qëtë kuptimin e pushtetit parë, ju pesabotoni shtetin e ju, Zoti Regjaj. Sepse se? Në për demokracit parlamentare evropiane, botnore, ndodhë që opozita puni ka uzë, të mirë ose të keqë, drejt ose të pa drejt, e lëshon kuvendin. Por nuk ndodhë demokraci shumica me lëshu kuvendin. Kjo krim ndaj votusit, krim ndaj institucionit, krim ndaj demokracisë. Sepse ti s'po ki fuqi mentale me u ballafaqu me kritikat. E kritika në kuvend është e lejume, sepse po shta u bo kuvendi. Dhe liria shprehjes është e garantume. Dhe në sozat veprimit të deputetit, deputet nuk diqen penalisht. Në sozat veprimtarisht e tyne. Këto i din se cili qytetari i Kosovës. Do duhi me ditë s'paku. E dyta, që ka pos koordinim me listën sërbe, zonja Kusari Lila për ligjin për pagën minimale, kjo po ashtu është e ditur botnisht. Që zonja Mihali, që është koordinatore e Regjaj tha e grupit parlamentar, punagipi së është parlamentar, së është deputet. Së është deputet, ajo i dhe ti koordinon deputet e veves, ku kush për i thot jo? Po jo, një përvarsus, një kompanije publike. Për arsye se ushtrim dikimi i dënueshëm me kodin penal të Kosovës. Për arsye se rezultore, nëse doni me thonë që kini bo shtetin parti, ose partin shtet, kjo okej në regull. E treta, ne dim që jetojmë një situatë të vështirshme e tronë, por nuk mundet mu bo mediat e Kosovës me i diskreditu den qa shkallë qa ju po mundoni që me shti publikun, mos me i besu gazetare, por mu ju besu rëndësave. Që të ishin këto që ka të ishtë ta me thonë. Arber. Arsyja, me indinjotën partë, dhe pse një agjet më atoshin dhe e respektojnë. Mirë po, me indinjotën më thellë, këj përdori dy shprejë, një tha më shumës, dhe spekulant. Për të cipë mund të debatojnë me Halilin në rrasë. Atë kuptëri. A duhet me bojnë protestash, me nëllë kamerën, me mbyllë programin, asë ka.
Kur po flasim për gjuhën denigruese